Rreth 400 vende të reja pune për 400 të rinj të sapo diplomuar të kryeqytetit do të hapen gjatë 3 muajve të ardhshëm. Kjo është pika e parë e marrëveshjes së formalizuar të premten nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha dhe kryetari i Dhomës së Tregtis Nikolin Jaka. Kjo është një praktik e cila padyshim sjell një standard europian dhe një praktikë europiane në qytetin tonë, në kryeqytetin e shqiptarëve, që po kështu ka një fytyrë dhe një ambicie të qartë europiane. Bashkëpunimi ynë nis të formalizohet me këtë marrëveshje dhe dhoma tregtisë në bashkëpunim me bashkinë do pres të gjitha kërkesat e sipërmarrës shqiptare që kanë nevojë për burime njerëzore të kualifikuara dhe njëkohësisht do presim të gjitha ofertat që bëhen nga studentë të diplomuar dhe që janë të gatshëm për të përfshirë në zhvillimin ekonomik të Tiranës. Në nënshkrim i marrëveshjes së bashkëpunimit mes Bashkisë së Tiranës dhe Dhomës së Tregtisë ka si qëllim kryesor zhvillimin ekonomik të Tiranës dhe punësimin e të rinjve. Një tjetër pikë e rëndësishme e marrëveshjes është ngritja e një qendre trajnimesh dhe konsultimesh karriere për të rinjt, që financohet 50% me fondet e bashkisë dhe 50% nga dhoma e tregtisë.